Mirëmbrëma, mirë se vini në ora e fundit. Le të shohim fillimisht ngjarjet e ditës. Në një qëndrim disa orësh në Shqipëri, Giorgia Meloni vizitoi dy qendrat e pritjes së emigrantëve në Shëngjin dhe Gjadër, si dhe bëri një mbrojtje finale të qeverisë Rama nga sulmet e koordinuara mes të majtës italiane Rai 3 dhe atyre që Rama i quajti një ditë më parë baltosës lokal. Kryeministra italiane i quajti sërish të turshme baltë ndaj qeverisë së Tiranës dhe kryeministri Edi Rama foli në italisht dhe tha se Shqipëria po i kthen një borxh Italisë. Kampet do të jenë gati në datën 1 gusht. Pas inspektimit të punimeve në Gjadër dhe në qendrën e identifikimit të në Shëngjin, kryeministri Rama dhe Giorgia Meloni mbajtën një konferencë të përbashkët për shtyp, në të cilën theksuan edhe një herë kostot e pameritura që po paguan Shqipëria për shkak të situatës së krijuar dhe për shkak të akuzave të opozitës italiane. Kampet ku do të strehohen emigrantët në Gjadër do të hapen në gusht. Kryeministra italiane Giorgia Meloni e cilësoi marrëveshjen mes dy vendeve, shembull suksesi edhe për vendet e tjera të Bashkimit Evropian. Por Rama dhe Shqipëria janë vënë në shënjestër të sulmeve politike pas nënshkrimit të kësaj marrëveshjeje. Unë mendoj se arsyeja e vërtet nuk është sigurisht që të sulmohet qeveria shqiptare. Populli shqiptar besoi se janë, le të themi, pozicione apo qëndrime të ligjshme apo të legjitimuara, të ndryshme dhe që janë armiqësore ndaj qeverisë italiane dhe që luajnë, si të thuash, edhe në këndvështrimin e tyre, duke e shpelosur gjithë qëndrimin e tyre. Sigurisht që unë mendoj që duhet vlerësuar fakti që për të goditur, për të sulmuar qeverinë italiane, goditet apo sulmohet dhe një partner ndërkombëtar, sepse këtu nuk po dëmtohet thjesht qeveria italiane, por dhe Italia si vend. Është një marrëveshje inovative dhe kur e kemi nënshkruar, besoj e mbani mend që unë mendova dhe dëshirova fort që të shndërrohej si një model për vendet e tjera. Sigurisht që dy muajt e vonesës së parashikuar për realizimin e punimeve janë shkaktuar edhe përsa i përket terreni disi të vështirë në Gjadër. Por në prani të gazetarëve italian, duke cituar kreun në SPAK, Rama hodhi poshtë akuzat ndaj Shqipërisë të ngritura në emision në televizionin Rai 3, ku e cilësonin si narkoshtet. Si pas prokurorisë së posaçme, e cila është pjesë e rrjetit Eurojust, nuk ekzistojnë premisat për të folur për një mafje shqiptare. Një koncept ky mjaft i përdorur kohët e fundit për të hedhur balt mbi Shqipërinë, por duke cituar kreun e prokurorisë së posaçme shumë të nderuar, nuk mund të themi që në këtë vend ekzistojnë struktura të cilat u ngjajnë organizatave mafioze të llojit Cosa Nostra, Ndrangheta, Camorra apo Sacra Corona Unita, sepse grupet kriminale shqiptare nuk kanë hierarki të tyre dhe veprojnë në rrethe të ngushta familjare apo shoqërore. Non hanno una gerarchia e operano in cerchi stretti familiari o sociali. Po ashtu, kreu i qeverisë shqiptare deklaroi se Shqipëria firmosi këtë marrëveshje me zemër për të ndihmuar Italinë pa bërë llogaritje financiare. Nuk ka këtu kalkulime të asnjë natyre. Pastaj funksionon, s'funksionon, do ketë probleme, si do zgjidhen problemet, këto janë të gjitha gjëra që do t'i provojë koha. Por ama, kjo është një marrëveshje zemre. Dhe një marrëveshje përgjegjësie në raport me një misi strategjike. Dhe në raport me një komunitet, si që është komuniteti i vendeve të Evropës, që është sot në një situatë ku ka shumë pikpyetje për mënyrën si të adresoj këtë fenomen. Kaq. Vizita e kryeministres italiane vjen në një moment ku çështja e migrantëve është kthyer në epiqendrën e sulmeve politike. Por edhe mediat e huaja kanë komentuar vizitën e kryeministres italiane në Shqipëri. Falënderim për marrëveshjen e emigrantëve e quan këtë vizitë në një shkrim, Associated Press. Vizita e kryeministres italiane Giorgia Meloni në Shqipëri ka tërhequr vëmendjen e mediave italiane, por edhe ndërkombëtare. Një vizitë falënderimi e ka cilësuar Associated Press, i cili përmes një artikulli të gjatë
Thekson mirënjohjen e Italisë për mbështetjen që i ka ofruar Shqipëria për të përballuar krizën e emigracionit. Giorgia Meloni udhëton në Shqipëri për të falendëruar vendin për gatishmërinë e tij për të pritur mirë azil kërkues, një vizitë që vjen vetëm disa ditë përpara zgjedhjeve lokale dhe Parlamentit Evropian, ku emigrimi është një çështje kryesore e fushatës, thuhet në artikullin e Associated Press. Udhëtimi i Melonit në gjatër të Shqipërisë është parë edhe në faqen kryesore të medias amerikane ABC News. Shqipëria nuk është antare e Bashkimit Evropian dhe ideja e dërgimit azil kërkuesve jashtë bllokut është e diskutueshme. Marrëveshja u miratua nga presidentja e Komisionit Evropian Ursula von der Leyen si një shembull i të menduarit jashtë kutis, thuhet në shkrim. Nga ana tjetër, Reuters ka vënë dukje progresin që ka bërë Shqipëria në ndërtimin e dy qendrave për emigrantët. Punëtorët në Shqipëri po punojnë shumë për të transformuar një ish bazë ajrore ushtarake në një qendër migrantësh të drejtuar nga italianët përpara vizitës së kryeministres italiane Giorgia Meloni. Vizita e Melonit në Shqipëri ka qenë kryefjala edhe në mediat italiane. TG.com, Rai dhe Corriere della Sera janë disa prej mediave më të mëdha që kanë nënvizuar rëndësinë e vizitës së Melonit në gjadër. Ndërsa Reuters ka publikuar një reportazh për Shqipërinë dhe marrëveshjen për sjelljen e migrantëve që mbërin në Itali. Kryeministra Meloni konfirmoi se investimi 5 vjeçar italian do i kaloj 1.5 miliard euro. Marrëveshja mes Shqipërisë dhe Italisë për hapjen e qendrës pritëse të emigrantëve në gjadër, jo pak herë kanë gjallur reagime për mënyrën se si do të funksionoj. Media prestigjioze Reuters ka publikuar një artikull të gjatë me të gjitha detajet. Marrëveshja e rënë dakord për 5 vitet e para, parashikon strehimin e 36.000 emigrantëve në vit, në portin shqiptar të Shëngjinit, rreth 75 kilometra në jug të kryeqytetit të vendit, Tiranës. Ata do të qëndrojnë në një bazë ajrore pranë në gjadër, e cila mund të strehoj deri në 3.000 njerëz. Të dy objektet do të kenë personel italian dhe do të funksionojnë në jurisdiksionin italian. Megjithatë, siguria jashtme do të realizohet nga rojet shqiptare. Disa banorë të zonës që janë intervistuar nga gazetarët e Reuters mbështesin ndërtimin e qendrës në këtë zonë. Unë mendoj se është një gest humanitar që duhet bërë, dikush tjetër na ka nderuar më parë, dhe ne sot duhet të bëjmë të njëjtën gjë. Qeverit ndoshta mendojnë ndryshe, mirë po njerëzit duhet të bëjnë geste të mira. Në kamp nuk do të jenë vetëm emigrant nga vende që Italia i konsideron të sigurta, por edhe nga 21 vende të tjera, duke përfshirë Bangladeshin, Egjiptin, Bregun e Fildisht dhe Tunizin. Sipas një raporti të përgatitur nga Parlamenti dhe Shërbimi i Buxhetit të Shtetit, mund të shkojë afro 610 milion euro midis 2024 dhe 2028. Por si do të funksionojë? Siç raporton Reuters, emigrantët e përzgjedhur do të dërgohen direkt në Shqipëri pasi të jenë kapur nga autoritetet italiane. Zyrtarët do të përpiqen të shqyrtojnë kërkesat për azil brenda 28 ditëve, shumë më shpejt se muaj që duhen aktualisht në Itali. Shumica dërmuese e kërkesave pritet të refuzohen sepse vendet nga vijnë emigrantët konsiderojnë të sigurta, gjë që kufizon automatikisht hapësirën për marrjen e azilit. Sipas mediave italiane, emigrantët e parë nuk do të mbërrinin deri në nëntor. Duke ndihmuar Melonin, qeveria në Tiranë po siguron një mbështetje të rëndësishme, teksa synon të bëhet antare e Bashkimit Evropian. Kjo po i tregon gjithashtu pjesës tjetër të Evropës se është e gatshme të ndihmojë bllokun 27 vendesh që të përballet me një nga problemet e tij më të vështira të viteve të fundit. Shqiptarët kanë thënë gjithashtu se kjo është një mënyrë për të falendëruar Italinë, e cila pranoi mira shqiptar që u larguan pas rënjes së komunizmit në 1991. Por bizneset me pronësi italiane zënë në vendin e parë nga sipërmarrjet e huaja në ekonominë shqiptare, duke kaluar edhe ato greke. Regjistri i bizneseve Instat tregon se në Shqipëri operojnë 3026 subjekte italiane dhe ato kanë aktivitet kryesisht në sektorët e shërbimeve dhe prodhimit. Kryetarja e re e Bashkisë i Marrës ka dhënë dorëheqje nga detyra, Blerina Bala thotë se largohet për arsye personale, ndërsa ajo e mori këtë detyrë si e komanduar nga Këshilli Bashkiak i Marrës në 29 mars. Ky këshill pritet të mblidhet të premten për të vendosur në krye të bashkisë një nga dy nën kryetarët, por i favorizuar duket të jetë Pervin Gjikuria. Blerina Bala nuk do të drejtoj më bashkinë e Himarës, pas afro 2 muajsh nga marrja e detyrës, ajo ka dhënë dorëheqjen e parevokueshme. Në dokumentin e dorëheqjes që mban datën 5 qershor, Bala e argumenton vendimin e marrë me arsyet personale.
Ndihem e nderuar dhe privilegjuar që mu tha mundësia të drejtoja Bashkinë Himarë për këtë periudhë, aqsa të vështirë dhe të mrekullueshme për mua. Gjithë kësaj kohe jam përpjekur të punoj me përkushtim dhe palëkundur për të trajtuar dhe zgjidhur çështjet që janë paraqitur para meje. Sidoqoftë për shkaqet personale që kërkojnë kohë dhe vëmendjen time të plotë, me keqardhi ju njoftoj pamundësinë time për të vazhduar detyrën e kryetares së Bashkisë Himarë, që mu besua dhe nga Këshilli Bashkiak Himar. Blerina Bala u zgjodh kryetare komanduar për Himarën nga Këshilli Bashkiak në 29 mars, pasi dy kryetarët, ai në detyrë Jorgo Goro dhe i zgjedhuri Fredi Beleri, përfunduan pas hekurave. Burime thanë se të premten e 7 qershorit pritet të mblidhet Këshilli Bashkiak për të vendosur me vot kryetarin e ri. Këtë herë këshilltarët 21 gjithsej do të zgjidhin mes dy nën kryetarëve, Pervin Gjikuria dhe Arçile Bollano. Ky fundit më herët ka mbajtur edhe detyrën e kryetarit të Partisë Socialiste në Himar. Të njëjtën majoranca do të votojë me votat e saj miratimin e komisionit ad hoc të kuvendit për reformat dhe antikorrupsionin. Në krye të tij pritet të jetë Fatmir Xhafa, i cili shënon kështu rikthimin pas largimit me zhurmë nga posti i ministrit të brendshëm në vitin 2018. Në komision mizotrojnë deputet socialist afërti ose me prejardhje nga pushteti lokal i Tiranës. Majoranca nuk do të presë. Bojkoti opozitës sipas burimeve zyrtare socialiste nuk është arsye që dy nismat e PS-s të futen në sirtaret e kuvendit, në pritje të një dakordësie të mundshme më vonë. Në seancën e kësaj të enjtëje do të votohet përbërja e dy komisioneve të posaçme, ai për antikorrupsionin dhe dezinformimin. Emri që përflitej tashmë është fak që do drejtoj punën e komisionit të posaçëm për thedhimin e reformave, sundimin e ligjit dhe antikorrupsionin, Fatmir Xhafaj, që ka kryesuar dhe punën e reformës në drejtësi në 2016-ën. Rikthimi i tij është lajm vete pas largimit po me zhurmë nga posti ministrit të brendshëm, si dhe një klime të ftohtë që e pa atë të arrestuar në fund të listës socialiste të Tiranës në zgjedhjet e vitit 2021, si dhe një fitore e papritur e gati pa dëshiruar për kupolën e lartë të PS-s. Pesë deputetë të tjerë antar të këtij komisioni do të jenë Klotilda Bushka, Eduard Shalsi e Tilda Gjonaj, Evis Kushi dhe Toni Gogu. Shumica e tyre njihen si të preferuarit e Xhafës, ose kanë ardhur nga pushteti lokal i Tiranës. Partia Demokratike e Rithemelimit nuk ka ndryshuar qëndrim. Ata për momentin do të bojkotojnë komisionin Xhafaj. Grupi parlamentar ka vendosur të mos ndryshoj qëndrim, ne i qëndrojmë vendimet që kemi marrë javën tjetër, e konsiderojmë të një iniciativë tërësisht të njëanshme propagandistike të Edi Ramës për të fshehur aferat korruptive. Projektvendimi për antikorrupsionin ka të përfshirë dhe disa emra deputetësh të opozitës, pavarësisht bojkotit të deklaruar që javën e shkuar. Përbri emrave të socialistëve janë dhe deputetet Dhurata Çupi dhe Sorina Koti nga Foltorja, të deputetes së grupit të Bashës Flutur Açka, si dhe Jorida Tabaku, e cila nuk është për momentin mes një nga PD-t. Këtë të njëjtën majoranca do të votojë dhe listën e përbërjes së komisionit të dezinformimit, i ngritur në fillim të prillit. Kryetari është caktuar Erjon Braçe dhe antarët e Tilda Gjonaj, Bledar Çuçi, Pandeli Majko, Mimi Kodheli dhe Enslem Vera Zake. Në këtë komision, sipas projektvendimit, janë dhe dy emra të dy grupeve të tjera parlamentare, Mesila Doda dhe Fatmir Mediu, i propozuar nga grupi parlamentar Alianca për Ndryshim. Ky komision ka për objekt të mbikëqyr ndikimet e huaja në mediat shqiptare apo financimin nga vende jomike. Gjithashtu do të luftojë informacionin e rrem dhe parat me burime të dyshimta në fushata zgjedhore. Shqipëria dhe Rumania kanë rënë akord për të nisur punën konkrete për njohjen e pensioneve gjatë vizitës zyrtare në Bukuresht. Ministri i Punëve të Jashtme Iglia Sani tha se kjo marrëveshje do t'u garantojë qytetarëve në të dy vendet respektive përfitimin e pensioneve bazuar në kontributet e derdhura për sigurimet shoqërore. Aksi i ri rrugor Thuman Kashar do të realizohet plotësisht në 30 qershor. Sipas kryeministrit Trama dhe zëvendës kryeministres Balluku, të cilët inspektuan punimet këtë mbrëmje, me përfundimin e këtij segmenti do të jepet frymarrje qarkullimit në një pikë kritike që prej vitesh ka pritur zgjidhje. Ndërtimi aksi Thuman Kashar, pjesë integrale e korridorit blu, është drejt përfundimit. Aktualisht është realizuar 95% e punimeve, ndërkohë që puna për ndërtimin e urave mbi kalimeve dhe nën kalimeve ka përfunduar plotësisht.
Për të parë nga afër punimet në këtë aks, mbrëmjen e së mërkurës, ishin kryeministri Rama dhe zëvendës kryeministri Belinda Balluku. I kemi thënë fatin firmës ndërtuese që të jetë data 30 qershor. Jemi duke punuar me 12 shtruse. Pjesa më sfiduese që kemi tani është lidhja e nyjes Kasharit, apo jo, që është pjesa e fundit që jemi në fazë konstruksioni, ndërkohë që gjithë gjurma, pra 21 km, më shumë se 21 km, kanë përfunduar gjithë pjesën e stabilizantit. Aksi Thuman Kashar përmbush të gjitha parametrat e sigurisë rrugore me mbikalime, 11 ura, 12 nën kalime e kryqëzime, por edhe rrugë aksesi për qytetarët. Sipas Ballukut, paralelisht me këtë aks po vijohet edhe me rrugën Milot-Balldren. Jemi gati për të hapur garën për Milot-Balldren, pikërisht. Ndërkohë që këto tre kontrata janë negociuar tashmë dhe janë gati për të firmosur dhe për të nisur nga puna, nga ana tjetër hapim garën për Milot-Balldrenin. Sigurisht synimi ynë është që me njëherë në basës e gare të hapet edhe gara tjetër pasaj për Balldren Muriqan, duke e mbyllur këshu koridorin Adriatiko-Jonian për pjesën e re që ne kemi nisur. Hapet në qershor. Brënda qershorit, po, jemi gati me studimin e fizibilitetit dhe gjithë shka tjetër. Kjo është autostrada e pare kategorisa, ndërko që paralelisht me koridorin blu, do të vjojmë financimet për realizimin e koridorit të tetë në Durës po Gradec, ku do të realizohet edhe lidhja me rjetin europian të transportit lindje perëndim. Qindra qytetarë që kanë procese në përgjykata janë prekur nga vendimi i avokatëve për të bojkotuar seancat për 3 ditë. Ata e konsiderojnë të padrejt vendimin e tyre dhe thonë se po zvariten edhe më tepërt në dyert e gjykatave. Vetëm në Durrës për shkak të bojkotit të avokatëve janë shtyrë mbi 500 seanca. Bojkoti avokatëve gjeti të papërgatitur disa qytetarë të cilët që herët në mëngjes u paraqitën në dyert e gjykatave për të marrë pjesë në seancat e planifikuara më parë. Disa prej tyre kishin ardhur edhe nga jashtë shtetit dhe thanë se nuk ishin informuar nga avokatët për bojkotin. Po tani shtyhen gjyqësorë, nuk të gjë. Kështu do vi prapë në Greqi. Ti kur ke ardhur? Sot tani mëngjes nuk e shikon gjë, jam kështu dhe pres. Ke ardhur direkt nga Greqia? Në Greqi direkt. Ai më kishte shkruar në Messenger, më tha që nesër orë 11 ishte zyra ime, po unë zvajta lushnjën. Dhe një këtu janë fjerë të kjo. Po e di avokati që ti vjen nga Greqia apo? Po e di. Në firë për gjatë 3 ditëve që avokatët nuk do të jenë në gjykata, ishin parashikuar të zhvilloheshin afro 330 gjyqe të cilat do të shtyhen për javët në vijim. 3 ditë sipas qytetarëve janë shumë kur edhe pa bojkotin e avokatëve, seancat zgjasin dhe gjyqjet zvariten. Detyrimisht prish punë. Prish punë. Si s'prish punë? Zvar gjërat. Sa kohë keni ju që keni çështjen? Kemi pak muaj. Në Durrës, bojkoti avokatëve ka nisur që të hënën pasi ata kundërshtuan vendimin e gjykatës që i linte jashtë ambienteve të institucionit. Në total janë afro 550 gjyqe që nuk do të zhvillohen dhe qindra qytetarë që mbeten në pritje. Pak kënaqësi për vendimin e avokatëve pati edhe në Vlorë. Gjyqë kishin po si ishte avokati. Nuk e zhvilluam. Jo, nuk e zhvilluam, jo. Një numër i lartë dosjesh nuk do të shqyrtohen as në Shkodër. Për 3 ditë nuk do të zhvillohen 109 seanca, nga të cilat 88 ishin civile dhe 21 penale. Avokatët, të cilët vendosën bojkotin pas dhunimit të kolegut të tyre Sokol Mëngjesi, kanë deklaruar se do të marrin pjesë vetëm në seancat për caktimin e masave të sigurisë. Një aksident me dy të plagosur ka ndodhur pas ditën e sotme në Berat. Një motor ka përplasur në rrugë një turiste nga Nepali dhe sikurse shihet edhe nga pamjet e siguruara nga ABC News, 33 vjeçaria së bashku me një grup vajzash të tjera kanë kaluar rrugën jashtë vijave të bardha dhe njëra prej tyre teksa nxiton për të kaluar në anën tjetër të rrugës, është përplasur nga motori që drejtohej nga një 20 vjeçar i cili ka mbetur edhe ai i plagosur. Të dy janë transportuar fillimisht në spitalin rajonal në Berat ku kanë marrë ndihmën e parë mjekësore dhe më pas janë dërguar në spitalin e traumës në kryeqytet në gjendje të rëndë. Deputetët e partisë katalanase në parlamentin spanjol kanë dërguar në kuvend propozimin për njohjen e Kosovës nga qeveria Sanchez. Kërkesa e partisë katalanase së bashku për Katalonjën vjen vetëm disa ditë pasi Spanja mori vendimin për njohjen e shtetit palestinez.
Mirë, jemi rikthyer sërish në program. Me mua në studio është bashkuar gazetari Artur Nura nga Radio Radikale Itali. Artur, mirëmbrëma. Mirëmbrëma. Faleminderit që jeni në ora e fundit. Gjithashtu në një komunikim të drejtë për drejtë do kemi dhe avokatin e njohur, zotin Edmond Petraj. Zoti Petraj, mirëmbrëma dhe faleminderit që jeni drejtë për drejtë në ABC News. Mirëmbrëma, ju përshëndes të dyve. Artur, doja që këtë diskutim fillimisht ta nisja me ju. Çfarë arritët ju të lexonit nga vizita e kryeministres italiane Giorgia Meloni në Shqipëri? Po, ajo që arritat të lexoj është që është bërë politikë edhe në Tiranë. Politika në Itali dhe në Bashkimin Evropian janë zgjedhjet parlamentare në Europarlament. Dhe është një nga betejat më të rëndësishme sipas gjitha analizave gjeopolitike. Ka një shqetësim të madh për marrjen e pushtetit nga forcat konservatore, të cilat në një farë mënyrë mund të ndryshojnë edhe rjedhën e zhvillimeve në raport me Ballkanin, për shembull, për zgjerimin e Bashkimit Evropian. Edhe zonja Meloni bëri politikanën, bëri dhe kryeministrën, respektoi edhe partnerin e tij, i cili ka dhënë një dorë shumë të rëndësishme projektit të saj politik, dhe sigurisht të qëndron në raport me gjithë ata që nuk janë për të pranuar në Itali emigrant nga vendet e treta. Dhe shumica e në gjitha vendet e zhvilluara, shumica e opinionit e cila është e tillë. Forcet e majta kanë një qëndrim krejt tjetër, parimor, pse jo, por edhe forcet e majta në këtë rast nuk bëjnë gjë tjetër veçse bëjnë politikë. Edhe ato janë në zgjedhjet elektorale, edhe zoti Magi që ishte në Tiranë, jo rastisht duke i referuar ne për të qenë korrekt me historinë e partisë së zonjës Bonino, duhet kujtojmë që aktivitetet e ngjashme kanë kryer edhe në favor të shqiptarëve të Maqedonisë, edhe në favor të shqiptarëve të Kosovës. Keni fjalën për atë deputetin që pati konflikt. Po, ai deputeti. Është një parti historike në Itali, kështu që edhe ai pse jo për të marrë vota, edhe ai është në garë. Partia e tij është në garë, ne kemi midis tjerash mund të përgëzojmë edhe një zgjedhje shqiptare të kësaj partie. Ju po thoni që atë konflikt ky deputet e ka krijuar pikërisht për të marrë vota në Itali. Unë nuk besoj që ai krijoi konflikt, ai bëri politik, ai i qëndroi stoik qëndrimit të saj për t'i bindur gjithë votuesit e tij për të marrë vota më shumë për Parlamentin Evropian në raport me listën Più Europa, më shumë Europë. Por megjithatë kjo marrëveshje është kritikuar edhe nga opozita shqiptare. Avokat, në mendimin tuaj, pse kritikohet kjo marrëveshje për emigrantët nga opozita shqiptare? A shkel kjo marrëveshje ndonjë dispozitë ligjore? Asnjë gjë nuk shkel ajo, përveç se Shqipëria ka shumë përfitime. Po ta shikosh 7-7, ta prekësh atë situatë, unë shikoj në aspektin tjetër, ndoshta zoti Nura e shikon në një këndvështrim me një analisti të saktë për sa i përket me një nga eksperjenca e vet që ka në media, e shikon në kronikën shumë të tokë dhe e pasyron ashtu si të pasyroj. Por ajo që shikoj, ka favore sekulare, ta ato që të do të merë në gjithë të përën në kutet, shumë të tokë, ka dit të jetë të me. Dhe asë një gjëru të përrijedi nga ajo loti fabule të cilët kanë gjithë. Problemi është që në Shqipëri, po të shikoj, po që se bëjë një marveshje, është kam të kjo të jo. Për në nuk shikoj asë një problematik përveç se një dashamirësi të një shteti i cili është gjithmonë në kratë Shqipëris, për më stëmë që Shqiptarët janë gjithë nga pak italianë brënda në shpirë. Dhe Italia për ne është gjithë shka, plasma të gjë është. Italia, Greqia për ne janë shtetet të cilat ne duhet kemi respekt, një njoje, për atë të cilën na kanë dhënë në ditët më të vështira. Aq më tepër që Italia sot mban peshën kryesore të qytetarisë europiane për shqiptarët. I ka sistemuar, shqiptarët sot janë pothuaj italianizuar, janë naturalizuar me shoqërinë italiane dhe aq më tepër që nuk kanë pasur problematika ashtu siç ka pasur shtetet tjera. Po, avokat, ndjes ka një ndërhyrje aktore. Problematika nuk është me shqiptarët në Itali. Ne sigurisht duhet të jemi mirënjohës Italisë që na ka pritur edhe na ka ndihmuar gjithmonë në ditë vështira. Po këtu bëhet fjalë për disa standarde të drejtave dhe pyetja ishte sipas meje profesionale, a shkelet ndonjë konvent, a shkelet ndonjë parim?
Avokat, të ta them deri në fund mendimin dhe pastaj, se je dhe me Skype. Ideja është që në këto kampe për qëndrimi, ata që do të sillen aty, do të izolohen, nuk do të kenë të drejtë të dalin jashtë. I kanë krijuar kondita me sa pashur nga jashtë, se kur jam afruar para se të ndërtoheshin, nuk lejoheshe tyje, do kenë ajrët kondicionuar, po ama nuk do lejohen të dalin jashtë. Këto standarte janë edhe në Europë, izolohen dhe i sa të fillojnë dhe të mbarojnë procedurat e identifikimit dhe problematikës ligjore. Këtu synon e majta, thot që i shkelen të drejtat qytetarit. Qytetari ka të drejt të jetoj aty ku dëshiron. Në Europën e Bashkuar, ne jemi konsumator pra, kësaj lirije. Avokat, a shkel kjo marveshje do një dispozit ligjore? Marja, më falë milion, po, për të shkuar të ka jo pjesa e... Po, pa tjetër. Unë e prek në aspektin uman, njërzor, dhe tjela dhe unë i shikoj në atë por. Nuk duhet që njëri të izolohet, shikojnë si kampe për qëndrimi. A i nuk është kampe për qëndrimi, është një kampe verifikimi, i përkoshu, dhe do të shikosh që brënda një afati kohorë si që kam procedurën, të gjithë personet të cilët do të rehabilitohen dhe do të rikthehen në Itali, do të rikthehen, apo ai për kushtet kurset dhe standardet e azilit të cilët ata dhe kërkojnë dhe të tjenë të përbuar, për gjithë, në me të shikojnë në këtë tikë, tani ai kam, të tikë të është konceptuar, që tjetë nga këmë arveshqin, të nëtorin shqiptarë, të tjerë, unë nuk e shikoj me dasha ke qitë dhe që kjo të ketë problematika përsej për ketë të rritë të drejtë të qirë. A i nuk është kam përrive dhe njerë për e për të rritë, është kam verifikimi, stacionimi të përkoshëm për të parë kushtet, të të Italia, o da shikoni, ka një dyndje mafide të emigrantë afrikanë. I ka gjithë Europa. Dhe pikërisht avokat, a mendoni se kjo marveshje do arri të frenoj sa do pak këtë rrymë të emigrantëve? Kjo synimi themelore. Apo ka ndikuar sa do pak? Kjo që po bëhet në këtë vend, po bëhet me qëllim që Italia të ketë një mundësi verifikimi më shumë dhe duke qënë një mundësi verifikimi e plot e këtyre emigrantëve që hynë pa letra, pa ditur se kush janë grupe kriminale, janë hajduta, ku dion mund kemë brënda elementës filës, sepse ata ikin pa letra, ata nuk ka në silloj. Po bëhesh racist ashtë, jo? Po bëhesh racist, e këshu kemi qënë ne për parat. Mos arrojmë 90, 91, 92, 96, në ku shkoni me gomone. Jo, në fakt, avokatin nuk do në takalonte në pjesën e racizmi, po e ka fjallën për një kontrol të sakt që grupe e kriminale të mos abuzojnë. A i deputeti Magi e rastish në referua Guantanamos. Guantanama është një nga burgjet më famkeqe amerikane, në cilën janë bajtur njerës të izoluar për periudha gjata. Në Guantanamo nuk ka një gjithë. Ja të mbaroj njerë avokati se... Jo, nëse shikojë të pikëshojë, unë shikojë produktive. Të ardhërat që ka Shqipëria, përsa i përket ti kampi, nuk i fiton do të asë nga ta që lomotisin nga pjesa e opozitës, fare, se ka të ardhërat të jashtë zakonshme për fitime vetë shteti shqiptar dhe vetë ata njerës të profesioneve të lira të cilët do të punsojnë në këtë bënd. Në këtë kam. Kjo është relative, sepse marveshja e përcakton qartë që të marveshja me Loni Rame e përcakton qartë që gjithë shka do të bëjnë italianët. Adzjendat italiane dhe po marrin... Avokat, kam informacion sotëm dhe punojnë si të këtyre adzjendave do jenë italiane. Do të thotë që standartet e kësaj ekonomie do shkojnë atje. Do konsumojnë po produkte në qytet, do konsumojnë. Lejzha i ka këto të mira, se të ashtë i ka dhe sezonin, inshallah nuk i prish pun sezonit turistikse, në i problematike edhe do verifikohet aty avokatë, se ju e përmonde që mund t'jene edhe krimi organizuar pjesë e kësaj gjithë. 270 milion euro në vitë. Nuk e di se sa e saktësh, shifra, por kjo është i shifrë e konsiderushme për Shqipërinë. Të pak të në Gjorgja Meloni e ka thënë që në 5 vite të kësa e marveshje, shifra do kaloj 1.5 miliard euro. 10% të gjithë bugjeti që ne përdorim për këtë gjënë Itali, do transferohet në Shqipëri dhe është qartë asdi testi që të themi atyre Afrikanëve, adhe gjimve
të dikushëm shqiptar, 90-96, pse jo 98 pas trazirave këtu, që mund të përfundoni në vend të Italisë në Shqipëri. Mendoni sikur shqiptarët që i çonin në Itali, ti çonin kujdiu në Serbi, megjithëse Serbi nuk është as keq, por ti çonin në vend afrikan, në Ruanda, si po i çon Britania e Madhe. Por ti frenuar, nuk e ndajnë dot krimin organizuar dhe kanë intenduar një mënyrë të tillë për të frenuar qytetarët. Se krimi në organizuar dhe Gjorgja Meloni sot para se vinte në Shqipëri ka bërë një denoncim nga antimafia. Sepse edhe të gjitha ata që i kanë hyrë në mënyrë të ligjshme atje, rezultojnë që ka futur dorë krimi organizuar në Itali me ekstrakomunitarët. Pra ajo ka bërë sot, paradite mos gaboj, apo dje, një denoncim ka antimafia që të verifikohet, sepse janë vetëm nga një vënd. Shumica e gjithë të thotë nga një vënd që është me qeverit janë korruptuara, dhe me sa duket marveshje me krimin organizuar dhe kanë qunë nga Bangladeshi. Dhe të gjithë krau i punës në Itali është nga Bangladeshi dhe ka bërë denoncim zyrtar në antimafje për të verifikuar pse ndodh kjo gjë. Avokat? Shikom, unë atë që tha Turi tani me Perun mbi dakord, për sa i përket, por do të dini disa problematika që zoti Nura i di, besoj, në Itali ka pasur shumë probleme për sa i përket edhe marrëdhënies së sjelljes së tyre në komunitet të pjesëve së afrikanëve. Afrikanët kanë hapur shumë probleme edhe vetë për vetë italianët. Minimalisht ata kur marrin shtëpitë me qira të tyre, le të spakojnë qira, ja shkatërrojnë shtëpinë dhe po mirë, po nuk i nxjerrin dorë me nga shtëpia. Persona anonim të cilët nuk dihet se kush janë. Prandaj them që kjo marrëdhënie e verifikimit dhe stacionimit dhe vlerësimi i statusit të tyre juridik, duke parë të gjithë mekanizmat, a janë pjesëtar të grupeve kriminale, çfarë a janë vërtet persona të cilët janë në nevojë, ne kanë këto gjëra të gjitha do të kalojnë në sit. Dhe aty do të ketë ka dhe një element politik, frat avokat. Në Parlamentin Evropian, që është sfida më e madhe Bashkimit Evropian, edhe më gjerë bile, kjo legjislaturë ka amenduar ligjin për emigrantët. Sepse për shkak të gjeografisë, pjesa më e madhe shkojnë në disa vende të Europës, nuk shkojnë këtë gjitha. Dhe Parlamenti Evropian i ka detyruar vendet ku nuk parashkojnë emigrantët, për shkak se nuk ka rrugë të drejtë për drejtë, deti apo të tjerat, që në rast se nuk do të marrin një pjesë të këtyre emigrantëve, do të paguajnë risarçimento, i quajnë ato. Do të paguajnë vendet të cilat do t'i mbajnë këta emigrant, pra ka një amendim ligji evropian që t'i ndihmojë vende si Italia që për shkak gjeografisë që ka është pritja nga më të mëdhat e ardhjeve të emigrantëve nga vendet e treta. Kështu që ka një sër ligjesh të cilat tashmë Europa, ne jo rastësisht mund të kujtojmë që presidenta e Komisionit Evropian përgëzoi marrëveshjen Rama Meloni dhe nuk e përgëzoi rastësisht, sepse kur flet presidenti e Komisionit Evropian do të thotë që kanë folur të gjithë ekspertët e saj dhe ju nuk mund ta merrni me mend sa ekspert ka në zyrë presidenti e Komisionit Evropian. Kështu që është një test që po bën Europa. Në rast se do të funksionojë në Shqipëri, zonja Meloni ju përgjigj politikisht deputetit të PIO Europës, më shumë Europë. I tha, ju jeni për më shumë Europë. Ne po sjellim Italinë dhe Europën në Shqipëri. Pra po sjellim më shumë Europë, i tha. Dhe në një farë mënyrë po ti revizosh dhe ligjit që është amenduar nga Parlamenti Evropian, këto janë një sër zhvillimesh. Megjithatë, Artur, dua të ndalem edhe një tek një tjetër pikë e diskutueshme, avokat. Ta plotësoj këtë. Po. Nëse nuk do të bëjë në Shqipëri këtë kampi, do të shkonte në Malë zi. Malë zi me zi po e priste kundërshtimin dhe largimin e këtij kampi. Sepse janë të ardhurat të cilat ato që favorizojnë ekonominë tonë. Çdo kamp i verifikimit dhe stacionimit të përkohshëm të gjithë emigrantëve ka rregulla ushtarake të mirëfillta, janë rregulla të mirëfillta ushtarake. Ai është një garnizon i cili do të ketë në luajtje, por të gjithë personat nuk do të jenë dhe nuk do të dalin pa leje, apo qoftë pa u verifikuar dhe pa u parë me im të ty. Ato do të kënë mundësi, dhe në momentin që pasoj kushtet, po këtehet dhe në originës, ose ato dhe ke filluar të ajo së tonë dhe Italia, së tonë dhe ajo jetën e emigrantë. Që e mendoj unë? Megjithatë, folëm për krimin e organizuar, por avokat, çfarë qëllimi kishte emisioni i Report në Rai 3, sipas jush? Pse qeveria shqiptare
konsideroj si një narkoshtet? Tiko, ajo është, unë i shikoj, nuk i shikoj kaj të kriminalizuar Shqiprinë, sepse duke folur me atë gjuhë, se si e nxjerrin këta Shqiprinë, mua më duket Shqipëria nuk është kaq e kriminalizuar. Shqipëria e vërtet ka probleme të brendshme, por ajo pjesë e pasigurisë së cilës ne mund të themi që në Shqipëri vriten nga 100 veta në ditë, vjen ku diuna, masakrohen apo aksidentohen, etj. Shqipëria nuk është vend kaq kriminal. Problemi është që rai 3 i përket një agjende të caktuar politike për të goditur të pjesë të shëndosh të qeverisjes dhe e përkuar nga grupe anti-shqiptare, unë përse përë, ka grupe anti-shqiptare të cilat pashkojnë të këtë kërkojnë të amendojnë të faqe dhe zhvillim të kërkësia. Tani, qeverisja ka probleme, pa tjetër që duhet pastruar e ka element të që të jasë të përshirë në gjithë, të shumë të që kanë dirë, por që të njështë duhet që ne jemi i bëndë, që në mëndrojnë, që në pranohet. Njërë, unë nuk e shikoj me pozitivitet, atë me atë reportaj, të afem reportaj, të kështë komentar, por reportaj. Raj Treshi është i Sumajtës, është historikisht i Sumajtës. Jo, Artur, nga ty doja të dija se çfarë reagimesh ka patur media, ndoshta vetë gazetarët italianë, si e kanë konsideruar atë ata emisioni report në Raj 3. Do të thotë ka qëndrime të dy anshme, gjithçka vjen në variantin e nevojshëm elektoral. Unë e di shumë mirë dhe shumë ata që e njohin politikën italiane, di që Raj 3-shi është një instrument redaksional i Sëmajtës, dhe kush ne gazetare duhet kemi vëmendje historike dhe memorie historike. Besoj mbani mend Michele Santorën, gazetarin e famshëm të Raj 3-shit, kur NATO postulmonte Serbinë për të qliruar Kosovën, dilte në urat e Beogradit dhe thoshte na qilloni ne. Na qilloni ne. Po nuk besoj se ka, po themi, anti-shqiptari. Si që tha Gjorgja Meloni sot, ishte një projekt për të sulmuar qeverinë italiane. Pa dushim, shfryzuan të gjitha akuzat të opozitës... Për të sulmuar qeverinë italiane për çfarë? Për elektorat. Në gjitha loja si Shqipëri. Nuk bën përjashtim. Për marrveshjen? Është për të marrë më shumë vota. Po, për marrveshjen, sepse Majta ka dalë kundër kësaj marrveshje, duke referuar ideologjisë së saj të drejtave njeriu standardeve. Dhe sigurisht luan për të marrë vota. E tham edhe me deputetin që ishte këtu. Loja është për të fituar Parlamentin Evropian. Dhe pikërisht për këtë që tha Arturi avokat, për të marrë vota e konsideron. Çfarë mendoni ju se ka ndryshuar kjo emision në perceptimin e publikut italian apo shqiptar për marrveshjen Rama Meloni për emigrantët, për dy qeveri gjithashtu, por edhe për një emision si report në një media si Raj 3, ku protagonistët e opozitës shqiptare, si që është Berisha, apo gjithashtu edhe Majta italiane. A ka ndryshuar diçka në perceptimin publik si atë shqiptar apo italian? Asë një gjë nuk ndryshon. Kjo qeverisje me këto opozitë do të rritë dhe në 2037 në kushtet. Dhe... Por fatë keq ka të drejtë. Shdo gjë që të ndohti... Por fatë keq ka të drejtë. Dhe kjo opozitë të tila gjithohet për shtia shahet në kushtet, në në për qëti, që këtë do të kemi sensibilitur, qërat të cilat për shpërni të vënd, ne do të ngrenë zërri, do të kemi opozitarë dhe radikalë, për që mënyra se ti interpretohet do ata e brëndshë, por të lesa elektorale për të mësum të brëndshë, të ishte e gjithë, më të aspak binte, dhe kjo nuk kojtë të ditë për parë e fikë të ista majta në Itali, ka filluar të ketë një rënje, përsa i përket asaj të cilët prite. Dhe po të shikoni të majtë në Itali, që e fragmentizuar si që të bërë e djatha në Shqipëri, që fragmentizuar jashtë mase, sa me njeri tjetër ata dhe nuk bashkëpunojnë. Që që aty të të vazhdoj e djatha që të jetë, që të të marri për të maturantë, që të tini që popa po shkëpëti një mase të djetë të pa imaginushme diktaturë nga një shkëpë qartë. Artur, diçka të fundit për të mbyllur?
Po, unë besoj që marrëdhëniet shqiptar-italiane janë marrëdhënie shumë specifike dhe më duket si një italisht folës kryeministri ka ditur t'i menaxhojë ato. Edhe sot çoj një mesazh diplomatik ndaj së majtës, që është aleatja motra e saj ideologjike, se janë të dy palët majta, partia e zotit Rama është partia socialiste, është partia e majtë, me histori të majtë dhe me ideologji parimisht majtë, pavarësisht diferencave të vogla, u çoj fjalë që ne do ta bënim me çdo qeveri të Italisë, sepse janë marrëdhëniet Itali-Shqipëri. Dhe nuk do ta bëjmë me asnjë qeveri të një vendi tjetër, sepse nuk kemi marrëdhënie si me Italinë. Pra, një lloj mesazhi diplomatik për të komunikuar dhe me vëllezërit socialistë. Artur Nura, faleminderit që ishe këtë mbrëmje në orën e fundit. Avokat Pretraj, kënaqësi që ishim në një komunikim të drejtë për drejtë në ABC News. Faleminderit dhe juve. Ju përshëndes. Ndërkohë edhe këtë vit, One Albania mbështet UNUM festival të kthyer tashmë në një traditë në Shëngjin. One Albania angazhohet në këtë mënyrë për të promovuar Shqipërinë turistike dhe eksperiencat unike që vendi ynë ofron për turistët vendas, por edhe për ata të huaj. One Albania, kompania më e madhe telekomunikacioni në Shqipëri, mbështet edhe këtë vit festivalin ndërkombëtar veror UNUM, që zhvillohet nga data 6-11 qershor në Ranën e Hedhur në Shëngjin. Këtë të martë u mbajt konferenca hapëse e festivalit, ku të pranishëm ishin përfaqësuesit më të lartë të One Albania, si sponsor i përgjithshëm i festivalit. Mbështetja e One Albania për këtë festival, tashmë të njohur ndërkombëtarisht, është një materializim i synimit të kompanisë për të promovuar Shqipërinë turistike dhe eksperiencat unike që vendi ynë ofron për turistët vendas dhe të huaj. Në fjalën e tij për shëndetse për festivalin dhe të pasionuarit pas muzikës elektronike, drejtori ekzekutiv i One Albania nënvizoi vullnetin e kompanisë për të mbështetur nisma që lidhin bashk teknologjin, turizmin dhe kulturën si promotorët më të mirë të ekonomive lokale në harmoni me mjedisin. One Albania stands here to support the development. Ky festival që synon promovimin e risive të reja është gjithashtu një mundësi për të nxitur më shumë turistë huaj. Ne jemi ofruesi më i madh i shërbimeve të komunikacionit në Shqipëri dhe jemi shumë krenar për këtë. Mirpo kjo shoqërohet edhe me përgjegjësinë për të sjellë edhe shërbimet me cilësi. Ne jemi shumë të përkushtuar për të ndihmuar edhe komunitetin, bizneset, por edhe të gjithë vendin. Të pranishëm në konferencën hapëse ishin gjithashtu ministra e Turizmit dhe Mjedisit Mirela Kumbaro dhe kryetari i Bashkisë së Lezhës Pieri Ndreu. Më vjen shumë mirë që One është në mbështetje të këtij festivali, në mos gabojmë që në fillim. Ishte e vështirë për UNUM të tregonte se sa vlente, se sigurisht për çdo gjë e re nuk është e lehtë, por ja ku jemi sot mbas 5 vjetësh, që UNUM nuk zhgënjeu asnjë, nuk zhgënjeu as sponsorin e vet One, nuk zhgënjeu as bashkinë që i ofron një hap zemrën dhe shtëpinë, nuk zhgënjen as ministrin që është shumë e lumtur dhe unë personalisht është vera e tretë që vi rregullisht në hapjet festivalit. Por ne në mënyrë më tjetër është një pasaport me cilën ne i tregojmë botës se dimë të organizojmë, se kemi vend ku mund të vijë gjithkush nga gjithë bota, se mund të argëtohet dhe mund të gjejë gjithçka i duhet për të kaluar disa ditë shumë të këndshme. Historia ka treguar se ky festival ka qenë i suksesshëm. Falë edhe organizatorëve, falë edhe mbështetjes së Ministrisë së Turizmit, që në kryetherës, falë edhe sponsorëve One. Në mbylljet e konferencës, në një aksion të kthyer në një traditë tashmë, edhe këtë sezon, One Albania, përmes stafit të vet vullnetar, u angazhua në pastrimin e plazhit, si një ftesë e hapur për të gjithë, për të mbajtur mjediset e përbashkëta sa më të pastra. abcnews.al është ndërkohë adresa jonë zyrtare në internet, ku ju mund të klikoni për të lexuar të gjitha lajmet në kohë reale, por po ashtu në kohë reale, na dëgjoni edhe në frekuencën e radios ABC 105 FM. Ishte gjithçka për këtë hapësirë informative. Faleminderit që na ndoqët. Bashkë natën e mirë.